është godina më e lartë e globit. Burj Khalifa në qendër Dubait, një projekt futuristik i pabesueshëm në momentin e parë që u lançua nga pjesa më e madhe e botës, që u bë realitet në vitin 2010. Ka 163 kate, është 826 metra e lartë, 163 kate të banueshme pa llogaritur katet e tjera teknike. Ka brenda saj një hotel që quhet Armani, pra që është me mobilim të Armanit dhe ka marrë emrin e tij, dhe njëkohësisht është një godinë e cila është inauguruar në vitin 2010, mbas shumë vitesh për të ndërtuar dhe diskutimesh nëse do të mbaronte apo jo. Ka kushtuar 1.5 miliard dollar, duke qenë një prej projekteve më të shtrenjta të kohës, vetëm kulla, nëse marrim gjithë pjesën e downtown Dubait, i cili është rregulluar këtu eksaktësisht ku ka qenë një gazerë ushtarake, projekti ka shkuar 20 miliard dollar, duke qenë një prej projekteve të real estate-it më të shtrenjtë të globit. Është një mrekulli absolute inxhinierike dhe është një prej atraksioneve më të mëdha turistike të Dubait dhe të gjithë botës. Burj Khalifa, ende sot godina më e lartë e globit dhe gjithë qendra e downtown Dubait me Dubai Mall, mallin më të madh të globit.